Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Çaji i hithrës, përbërësi që lehtëson dhimbjet e kyçeve njëherë për gjithmonë, ja si ta përdorni. Dhimbjet e kyçeve për shkak të sëmundjeve dhe problemeve të ndryshme shëndetësore, duke lënë persona në agoni dhe në vuajtje, por rriten gjithmonë e më shumë. Këto dhimbje lehtësohen me disa receta natyrale dhe një prej tyre është ajo e përdorimit të hithrës. Kjo bi më shumë efikase në zbutjen e dhimbjeve dhe mund të sjellë rezultate më të mira në lehtësimin e tyre. Ajo ul inflamacionin në organizëm, pakson endjen dhe largon gjithashtu dhimbjen. Një nga mënyrat më të mira për të përfituar këto vlera është çaji i hithrës së freskët ose të thatë. Çaji i hithrës përmban shumë minerale të shëndetshme, përfshirë kalciumin, magnezin dhe ekurin. Kjo bën çajin jashtëzakonisht të mirë për njerëzit që vuajnë nga anemia, edhe për të parandaluar gjithashtu inflamacionet gërryese të kockave me kalimin e moshës. Çaji i hithrës së freskët është një zgjidhje natyrale me përfitime të larta, çka do të sjellë rezultate mjaft të mira në dobi të trupit, dhe si e tillë mund të rrisë performancën e tij në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Çaji me gjethe të freskëta të hithrës mund të konsumohet në doza të ndryshme. Për këtë çaj ju nevojitet një filxhan çaj me hithra të freskëta dhe dy filxhan çaj me ujë. Mbani doreza në pastrimin e hithrave dhe i lani ato me ujë të bollshëm. Më pas hidhni në një tenxhere dhe lini të marrin një val. Ulni zjarrin dhe lini të zgjejë për pak kohë. Menjëherë më pas shkulloni lëngun dhe konsumoni. Shtoni mjalt nëse keni dëshirë. Çaji me gjethe të thata të hithrave. Merrni një lugë çaj me gjethe të thata dhe hini në një çajnik me rreth 2 gota me ujë. I zjeni për 10 minuta, pasi ta kulloni lëngun, shtoni mjaltin për ta mbëlsuar me pak kanel për të ndihmuar kështu kundër inflamacioneve. Çaj duhet të pijet gjithmonë i ngrohtë. Mund të pini një ose dy gota në ditë për sa kohë ndjeni veten më mirë. Çaji i hithrës është i mirë dhe ka efekte të menjëhershme në organizëm. Për shkak të flavonoideve, karotenoideve, vitaminave dhe mineraleve, hithra është veçanërisht e pasur me kalium dhe magnez, madje më shumë se barishtet dhe zarzavatet e tjera. Flavonoide dhe karotenoide që gjenden të çaji i hithrës, së bashku me sasinë e lartë të vitaminës C, japin kësaj pije efikasitet të plot në lidhje me fuqizimin e sistemit imunitar. Aplikime të ndryshme të hithrës janë po aq efikase, madje edhe të drejtë për drejta, por gjithashtu sugjerohet të pije çaji i hithrës për të përfituar më shumë nga vlerat e tij dhe për të lehtësuar një sër komplikacionesh. Shumë njerëz nuk janë të vetëdijshëm se sa e rëndësishme është për shëndetin bima e hithrës. Prej kohësh, hithrat përdoren si një ilaç natyral. Falësasive të mëdha të mineraleve që përmbajnë çaji i hithrës ndihmojnë në largimin e bakterieve nga organizmi ynë. Kalciumi është minerali më i rëndësishëm që gjenden në çajin e hithrave dhe ndihmon në shëndetin e kockave dhe të dhëmbëve, element kyç të nevojshëm të vegjëlit edhe për të përmirësuar shëndetin e tyre. Çaji është efikas edhe për kocka më të forta, edhe në lehtësimin e dhimbjeve të kokës, të migrenës, në qetësimin e muskujve. Por në të njëjtën kohë përdoret edhe kundër ngërçeve të forta menstruale dhe çrregullimeve të aparatit tretës, citojnë ekspertët e Brightside. Çaji i hithrës pastron enën e gjakut në organizëm dhe përmirëson qarkullimin e gjakut. Nëse jeni të sëmurë nga anemia ose çrregullime të sistemit tretës ose të sistemit të qarkullimit të gjakut, mund ta konsumoni rregullisht. Ky çaj ul nivelin e kolesterolit dhe të sheqerit në gjakë. Nëse keni dyshime mbi përdorimin e këtij çaji, konsultohuni më parë me një mjek. Rekomandohet që ky çaj të konsumohet gjithmonë brenda normës, në mënyrë që përfitimet e tij të jenë të plota në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Hithra është një bimë nga jo pak të njohurat që njihet si urtica dionica në latinisht dhe ka një trashëgim të pasur bimore. Hithra ka qenë e përdorur si një diuretik që në kohët e lashta dhe mund të ndihmojë shumë në këtë aspekt. Një filxhan çaji me hithra ose ujë hithrës përmban vitaminën A, vitaminën B, vitaminën K, riboflavin, niacin, folat, karbohidrate, yndyrna dhe proteina. Ajo është gjithashtu e pasur me minerale si kalciumi, ekuri, fosfori, mangani, zinku, bakri dhe magnezi. Ju mund ta përdorni lëngun e hithrës duke vluar disa gjethe hithre në ujë dhe mund t'i shtoni një lugë mjalt për ta ëmbëlsuar. Ja disa veti ushqyese dhe medicinale të hithrës. Ato parandalojnë gjithashtu gurët në veshka dhe problemet të traktit urinar.
Lëngu i thërës është një diuretik natyror që lejon rrjedhjen e duhur të lëngjeve nga veshkat në fshiks, duke parandaluar kështu edhe formimin e gurve në veshka. A i trajton infekcionet të traktit urinar. Lehtëson dhimbjet e gjymtyrve dhe të muskujve. I thraka që në përdoru që në lashtësi në trajtimin e artritit dhe ka veti të mira antiflamatore që reduktojnë dhimbjet e muskujve gjithashtu. Lehtëson ekzema dhe sëmundjet të tjera të lëkurës për shkak të vetive të tyre antibakteriale dhe përfitimeve të larta ushqyese. Parandalon edhe lehtëson alergji. Lëngu i thres mund të lehtësoj alergjin duke mundësuar edhe ndryshimet të mira kundër problemeve sezonale si kruajtjet, iritime dhe dështimat. Lëngu i thres gjithashtu është një tonik shumë i mirë për femrat. Lëngu i thres është i pasur me ekur që ndihmon në luftimin anemis. Grashta zana mund të përdorin lëngu në i thres për të parandaluar gjakderdjen dhe për të forcuar gjithashtu edhe përfitimet e tyre. Ai është një produkt shumë i mirë për sistemin tuaj tretës. Pini lëngkithre në mënyrë që të parandaloni dispepsin dhe problemet të tjera të shëndeti. Kështu do të arrini të krijoni një mbrojtje më të mirë imunitare dhe do të sillni rezultatet e duhura në dobi të shëndeti. Duke ndjekur këto hapa, do të keni më të lehtë të rrisni vlerat e ti dhe të parandaloni gjithashtu edhe komplikacionet tuaja shëndetësore. Ai është një produkt shumë i mirë edhe në uljen e kolesterolit në gjak. Hithra përmban beta-sisosterol, ky përbërës ndihmon në thithjen e kolesterolit të keq dhe siguron një zemër më të shëndetshme. Ruan strukturën e duhur të qelizave. Hithra është e pasur me flavonoide si kuercetina të cilat kanë antioksidant të shkëlqyer. Lëngu i hithrës ndihmon në mbrojtjen e ADN-s, citojnë ekspertët e Healthline. Redukton edhe problemet të ndryshme të higjienës orale. Përdoreni lëngun e ithrës në formë gargare në mënyrë që të pastroni gojën nga bakterjet e dëmshme që çojnë në prishjen e dhëmbëve dhe në erën e keqe të gojës. Personat që kanë probleme me stomakun, grashtat zana dhe fëmijët duhet të konsultohen me mjekun përpara se të përdorin lëngun e ithrës si një bimë medicinale. Jo të gjithë organizmat reagojnë në mënyrë të njëjtë ndaj përdorimeve të saj, ndaj është më mirë që t'i paraprini çdo problem të mundshëm duke u konsultuar gjithmonë me mjekun tuaj. Në mjekësinë popullore, hithra njihet si mbretëresha e bimëve mjekësore për shkak të efekteve të saj pozitive në mbrojtjen e organizmit dhe parandalimin e komplikacioneve të tij. Dhe si e tillë mund të rrisë vlerat e trupit. Gjithashtu, mund të pijen 3 gota çaji në ditë nga kjo bimë për të marrë vlerat unike në mbrojtjen e trupit dhe parandalimin e komplikacioneve të tyre. Kjo bimë ndihmon edhe në problemet që mund të shfaqen në mëlçi edhe prodhimin e lëngut të tëmthit. Për këtë qëllim, mjekët rekomandohet të pijet nga një gotë në ditë nga çaji përgatitur i hithrës. Është mirë çaji të pijet erë në mëngjes për të dhënë efektet e duhura në dobi të organizmit. Një ndihmë të madhe jep hithra edhe në funksionet më të mira të veshkave dhe sëmundjeve të tjera reumatike dhe artritin. Për të përgatitur çaj nevojitet një lukë nga bima e thatë dhe e grimçuar. Kjo masi dhe në një gotë me ujë të nxehtë dhe lihet në qetësi për 15 minuta. Më pas kullohet dhe pije 3 herë në ditë nga një gotë. Një tjetër mënyrë për të lehtësuar problemet e reumatizmës është edhe vendosja e bimës së freskët në kontakt të drejtë për drejtë me lëkurën tuaj. Vendi dhimbjes mbahet me këtë bimë të freskët derisa të dalohen njollat e kuqe. Kështu do të arrini të merrni rezultate më të mira në shëndetin tuaj. Të nënat me fëmijë të vegjël, përdorimi i ithrës ndihmon në prodhimin e qumshtit, sidomos ai i cili është kaq i rëndësishëm edhe për gruan, madje edhe për të voglin. Gjithashtu, larja e kokës me ujin e ithrës këshillohet edhe për ata persona të cilët kanë probleme me rënien e flokut, sidomos edhe ata që kanë probleme me rritjen e ngadalë të flokut. Dhe një zgjidhje e tillë mund të përmirësoj duke në shëndetit tuaj të flokut dhe të parandalojë gjithashtu edhe komplikacionet e tij. Ndaj sigurohuni që ta keni pjesë të dietave tuaja sidomos në lehtësimin e problemeve të skalpit të kokës dhe rritjen e përfitimeve që do të merrni nga çaji përgatitur i ithrës ose nga lëngu natyral që do të merrni nga përdorimet e saj. Vëmendje, informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë. Të mos e zëvendësoj në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor. Dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like.
dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe miqtë të tu.